Student dhe pedagog të universiteteve publike në vim të protestave kundër reformës në arsimin e lartë kanë kërkuar zhbërjen e ligjit që rrit tarifat dhe nuk investon në infrastrukturën e fakulteteve. Sipas tyre, Ministria e Arsimit vazhdon të hesht përballë gjendjes së mjerueshme të universiteteve publike. Qeveria sot u përgjigjet klientëve. Saj, do të thënë, e kanë kap pronarët e universiteteve private, e kanë kap përveshi e tërheqin nanën e tyre. Duhet një kundërpesh shumë e madhe universitare dhe qytetare që ta zërë qeverin nga veshi tjetër, e qeverin bashkë me ata që i ka kap përveshi, ti çoj nga ana e dur, nga ana e interesit publik. Prandaj, ajo që bëjmë në rrugët protestave është që të mbajmë tempin e rezistencës, e shpalosjes kërkesave tona dhe fuqisë kolektive të universitarëve. Paknaqësia ndaj kësaj reforme, klientelizmi dhe shkatërrimtarja publike është e gjithandejshme në universitetet publike. Ne nuk kemi marrë asnjëherë përgjigje nga Ministria e Arsimit dhe nuk presim të marrim ndonjëherë përgjigje nga Ministria e Arsimit. Ajo që presim ne është nga qytetarët dhe universitarët na bashkohen më shumë, sikundër të thash, për të detyruar Ministrinë e Arsimit dhe qeverisë të nënshtrohet vullnetit kolektiv të universitarëve dhe qytetarëve. Sot qeveria jon është e shtrirë për tokë përballë interesave dhe presionit një grushti pronarësh universitetesh private. Të gjitha familjet kanë mundësi dhe ka familje që janë me 3000 në shkollë të lartë dhe nuk kanë mundësi të paguajnë të gjitha tarifat e shkollës siç janë me dhon, sepse vetë jemi 3 fëmijë në shkollë të lartë dhe nuk kemi të paguajmë më shumë. Edhe janë tarifat e konvikteve plus që janë shumë të mëdha dhe nuk kemi mundësi të paguajmë sepse nuk ka punësim. Ndoshta të kishte punësim dhe rroga më të larta, ndoshta do të kishte, nuk do të protestonim, por nuk ka punë. Edhe kërkojmë që të ulen tarifat dhe taksat në gjithë anët. Jemi kundër kredisë studentore që e fut studentin një borxh dhe e ndalon atë që të jetë një qytetar i devotshëm në një shoqëri demokratike. Ligji është organizuar nga një klientel shumë e vogël interesash private. Së dyti, ajo që kemi marrë nga kjo godinë ka qenë kryesisht heshtja, fyerja, dhuna dhe arroganca. Në fakt ne nuk presim që qeveria të reflektojë, për të qenë sinqert, ne presim që rezistenca jonë të rritet dhe nëse rritet rezistenca jonë, pastaj qeveria është e detyruar në një farë mënyre të dëgjojë. Ne drejt kësaj rruge po shkojmë, drejt rritjes së rezistencës tonë universitare. Dia është një drejtë, nuk mund të jetë, siç e thashëm herët, privilegji atyre që kanë mundësi financiare. Është një reformë e cila dhunon universitetet publike, i falimenton universitetet publike, të cilët nuk shndrohen më në universitetet publike, por shndrohen në gjithë universitetet njësoj. Të ndodhur në këto kushte, studentët dhe pedagogët theksojnë se do të bojkotojnë auditorët dhe pagesën e tarifave në muajin janar të vitit të ardhshëm. Ndërsa nuk përjashtojnë edhe kërkesën për mbajtjen e një referendumi për të anuluar ligjin për arsimin e lartë. Ne do përpiqemi në çdo mënyrë që të ndalojmë kalimin e kësaj reforme, edhe pse ligji ka kaluar, në dy mënyra. Një mënyrë është kjo që po bëjmë dhe sot, është që do rrisim rezistencën tonë, qëndresën tonë, ditë pas dite. Studentët thonë që nuk do paguajnë këto tarifa rrjepse dhe kjo do ishte gjithashtu një paralizim i jetës universitare, për sa kohë që qeveria në vizionin e saj e parashikon që universitetet duhet të nxjerrin parat nga studentët, nga familjet shqiptare. Së dyti, ne po shikojmë edhe mundësi ligjore, juridike, që pse jo të mos të shkohet në një referendum popullor dhe populli, duke gjykuar në argumentet, dhe të vendosi nëse ky është universiteti që duam, një universitet që është pothuajse tërësisht privat dhe hyn në universitet jo ai student që ka merita sipas dijes, por sipas xhepit të prindrit tyre. Ne kemi një kaos që është shumë madhore, që është kjo këtu, arsim publik falas, të cilën qeveria nuk e pranon si parim dhe ne do luftojmë sa të kemi jetën tonë, mundësinë për këtë parim që është universal dhe është të mirën publike dhe të interesit publik dhe të universitetit publik. Kështu që patyshim që do vijojmë vitin tjetër. Në janar paguhen tarifat në universitetet publike.
tarifat janë rritur vit pas viti. Me ligjin e ri do rriten akoma dhe më tepër. Ne do bëjmë thirrje studentëve që ta bojkotojnë pagesën e tarifave. Ashtu si kundër do bëjmë thirrje studentëve që të ndërtojmë një mas tillë kritike universitare për të bojkotuar mësimin. Ma këtë do jetë, më qëse ne arrim të mobilizojmë më shumë studentë dhe pedagogë, sa të bëjmë të mundur bojkotimin e mësimin disa fakultete, këtu praktikisht reforma do ketë rënë, sepse nuk ka qeveri që të mund të rezistojë bojkotimit masiv të shkollës dhe galvanizimit që prodhohet nga një masë e tillë studentore. Duke dhunë universitetet publike, duke shem publikun, shem gjithë ëndrat e gjithë studentëve që dojnë që me u arsimu falas, që dojnë me u arsimu pa pas dallime ekonomike, që dojnë me marrë arsimimin më të mirë, me kushtet më të mira, sepse në kushtet kur të rriten tarifat, do të ketë më pak studenta, do të ketë më pak të ardhurna për universitetet, do të ketë më pak kushte të mira, do të ketë më pak laboratore, do të, kështu që rrjedhimisht gjithë studentat do të largohet dhe rrjedhimisht ketë dështim të arsimit në Shqipëni. Protestat intensive sipas studentëve kërkojnë të shpëtojnë arsimin publik që sipas tyre po dëmtohet çdo ditë në favor të interesave të një grupi të vogël qeveritarësh dhe drejtuesisht të universiteteve private.